Përshëndetje të gjithve. Ishte viti i tretë i studimeve dhe isha në moshën 21 vjeçar. Kisha nevojë për një banesë që të jem afër universitetit. Shletova disa oferta dhe ishin ose të shtrenjta shumë ose veç ishin dhanë me qera. Isha vetëm në atë qytet, s'kisha asnjëri. S'kisha ku të shkoja dhe s'dija ç'të bëja. Vendosa t'i lutesha dikujt, ndoshta kur të më shohin, vetëm do ta bajnë zemrën e mirë. E do ma lëshojnë ndonjë dhomë të vogël, se s'më duhej shumë. Fillova të ju bie zileve të dera me radhë, por të gjithë më thonin s'kemi. Në një banes një zë gruaje me pyt, kush je ti? I them që jam një student nga fshati dhe kërkoj një dhomë për fjetje. Ose së paku për një natë të flenj se s'kam ku të shkoj. S'jemi në thot hotel, por dera u hap. Doli një zonjë e cila me bëri që ti hapja sytë dhe fryma mu ndalua. Ishte diçka e rallë. Ajo pyste diçka, por unë kisha mbet i hutum. A me ndëgjon nga tërkemi, me pyt. Në atë moment janë nisa si robot. Ti tregoja shpejt, mos të ma mbyllin deren. Hajde hyn brenda, me tha dhe u nis para meje. E që unë me të zi halë po ecja se me dridheshin këmbet. Filloj të flasi duke thanë se edhe unë jam nga fshati, si ti, por familja ime ka ardhur prej 5 viteve kanë ble banesën, se unë fillova studimet dhe me duhej. E shia që ajo leviste në për shtëpi, ndërko unë akoma qëndroja në këmbë dhe e ndiqja me shikim ka shkonte. Në një moment me thot, ulu, relaksoju, e di se si ndihesh, i kam kalu unë ato faza kur isha sa ti në atë kohë, para 5 viteve. Akoma kam aromen e fshatit dhe më bëhet qefi që sonte që si kam këto prindit, të kem me keme ba biset, dërsa nesër të kërkoj banes se bashku, se një shumë vendas këtu dhe ndoshta ka ndonjë dhomë për ty. U ula për balë me edhe një herë më shkuan sytë në një vend, por i largova me shpet se thash po me vrenë. Po merë do një diçka të pish se ndoshta je lodhur nga rruga. Mirë them, ç'të duash, ti, u qu për sëri ajo të kërkoj, por kur e pa që s'kishte diçka të lehtë, me tha që kam vetëm kos, po mirë them, dhe e ma soli. Mbushi gota sa të bëj kafen, me tha, le. I pruni dhe kafet, dhe u ullë për balë meje dhe nisme biseden si me parë. Unë e veshtroja herë në sytë e saj, herë në shkonin sytë nga mollat, që shiheshin se ku janë. Pas disa minutave e që koha kishte ecur, me thotë, mos të mbaj ma me bisedë se sigurisht je lodhë, por shko ban një dush dhe bjerë të flesh, e pusho, nesër do kujdesim për ta gjetur dhomën unë. Mirë them, faleminderit dhe ajo u qua para meje të më tregoj se ku gjendet banjaja. Mori dushë dhe u përkull të pastroj kaden, por mua më shkuan sytë diku tjetër. Edhe pse nuk e kisha në mendje, miku reagoj me njëherë dhe dukej. Ajo këtë vrejti dhe me thotë,
Liresht deshu tu para deret, mos ti lagësh rrobat. Por unë këtë veprim se kam ba asnjëherë para dikujt. Edhe këtë e vrejti dhe më thotë, hajde, mi jep mua lirish se ti kthej kur të mbarosh. Pun, ti kthej dhe doli mbas dere. Unë kur i desha qela nga dal derën dhe për mes saj pak hapsir javash në dorë. E vrejti që s'ja kam dhanë të gjitha. Bjeri me thot edhe ato që smike e dhanë. Mu desh të ja jepja edhe ato. Dhe unë fillova të bëj dush dhe me të vërtet më në pëlqeu shumë se isha lodhur duke bredhur në për qytet që të gjeja banes. Pas gjys ore në ndush të ujit që me shlodhe mbarova dhe u fshina mirë. E thira që të mi japi robat, por në thot që jam e zanon, por dil se mbas dere i ke. I besova dhe dola, por u befasova kur mbas dere i mbante në dorë robat. Nga situatës që zdia si të veproja, vetëm qeshte. Hajde meri, çfarë pret, të ti bie unë në dorë, kisha mbet në vend, nuk levizja vetëm baja duart para, por e dalova që miku e kishte mendjen diku tjetër. Dërsa koka ime zdinte si të veproj, por qëndroja në vend. I gjujti robat, por në anën e kundërt timen, dhe mu afrua mi largoj duart nga vendi, dhe mori situatën në dorë. E vështroj çfarë po bënte mikut dhe zdia shtëbëja. Mikun e shiha që ishte në duar të sigurta, se nuk e lëshonte për kundrazi, e mbante mirë dhe nisi ta ledhatonte me butësi. Dikun pas nga disa minuta pa punu aspak barova pun, por sundalonte. E vazhdonte gjithë një ta përgatiste për ma vonë. Herën e dytë, kur miku im ndresh, atëherë bani punë sa që ajo me tha që kësi pune s'ma ka kry akoma asnjëri deri tani. Koha kishte ecë dhe kishte arrit mesi i natës, dhe ne dhomen kudo flija qëndruam deri në mëngjes, por sigurisht vazhduam të punonim tërë natën. Dikur u lodhme dhe na kish zash gjumi, dhe mua kur më doli gjumi në mëngjes dhe u vesha, nuk ishte asnjëri në shtëpi, vetëm në shkruan të dhe më shkruan sytë në një letë të shkruan bi tavolinë, ku thuhej, e ke gati mëngjezin mere në frigorifer, se unë do vonohem, deri në ora 10. Ishte ora afër 10 dhe unë me të shpejt mora ushqimin, kinë se jam zgjuar qysh heret dhe pastrova tavolinën mirë si ishte më parë. Kur u kthy më pyeti, a je ushqy? Po i thash, por se besoj pa vrejt vetë në frigorifer. Më bëhe qefi se qenë ke shumë i pastër, e që unë pastërtin e kam si prioritet. Banesën ta kam gjetë, me tha, por ajo dhomë është e lirë mbas 10 ditëve, e ti dire atëheran mund të rish tek unë. Prindit e tu kur do vinë e pyta me njëherë, pas 10 ditëve mu përgjeq duke bërë buze në gaz. E kuptoha që kishte ba me qëllim rezervimin e dhomës pas 10 ditve. Ato 10 dit i kalova si ku të isha një
princ dhe zdeshiroja të dali diku tjetër, se I kisha të gjitha kushtet për mësim në qetësi, por situata ishte e tillë dhe më deshte dilja në një banesë tjetër. Edhe pas atyre 10 ditëve, shoqëria jonë vazhdoi. Unë, miku im dhe ajo u bëm miq të mirë me zveti. Shiqus të nderuar, faleminderit që ndiqni programin tonë. Vazhdoni edhe me tutje se gjithmonë do keni histori të bukura dhe sende të